Takimi presidentit Komisioni Venecia zbarkon Tiranë, ekspertët takime me Metën, Ramën dhe opozitën parlamentare përjashtohen nga agenda PD-ja dhe LSI-ja. Tragjedi në Librazh, burri masakron me thik në mes natës bashkëshorten dhe vetvritet duke u hedhur nga kati i 4, dyshimet për motive xhelozie. Majoranca sinjale për reformën zgjedhore me opozitën jashtë parlamentit. Balla deklaron nga Elbasani kodin për elektoralet e 2021 do të bëhet me të dyja opozitat. Një 66 vjeçar humbi jetën në një kantier ndërtimi, policia pa qartësi për ngjarjen, sindikatat akuza për fshehje të vdekjes. Shikues nderuar, ju përshëndes, do të jemi bashkë për këtë edicion informativ të orës 16, do të vjojmë menjëherë me disa prej zhvillimeve kryesore. Komisioni i Venecias ka zbardhur agendën e takimeve që ekspertët e delegacionit të tij do të zhvillojnë në Tiranë datat 11 dhe 12 shtator. Ekspertët do të hartojnë një opinion mbi kompetencat e presidentit lidhur me proceset zgjedhore. Delegacioni parashikon takime me presidentin, kryeministrin, majorancën edhe opozitën parlamentare, ndërsa nga agenda janë përjashtuar PD-ja dhe LSI-ja. Të martën dhe të mërkurën e javës që vjen, Komisioni i Venecias zbarkon në Tiranë në një vizitë faktmbledhëse dhe këshilluese mbi arsyet pse kërkohet shkarkimi i presidentit Ilir Meta. Komisioni publikoi agjendën e takimeve që ekspertët e delegacionit do të zhvillojnë në kuadër të përgatitjes së opinionit mbi kompetencat që presidenti ka në proceset zgjedhore. Ekspertët europian kanë parashikuar të takojnë në kuvent me përfaqësues të majorancës dhe opozitës parlamentare. Gjithashtu takime do të ketë me presidentin, kryeministrin, ministrin e brendshëm dhe përfaqësues të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ekspertët ligjor europian në agjendën e takimeve nuk kanë përfshirë opozitën, përfshirë këtu Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim. Venecia vjen në Tiranë një ditë pasi kreu i shtetit do të jetë përpara ligjvënësve në kuvent për të pyetur nga Komisioni Jetimor i ngritur për shkarkimin e tij. Institucioni Europian u vu në lëvizje nëpërmjet një letre që Kuvendi i Shqipërisë i drejtoi për të marrë opinionin nëse presidenti e ka shkelur kushtetutën me dekretin për anulimin e 30 qershorit. Në letrën e firmosur nga kryetari i Kuvendit Gramos Druçi, Komisionit Venecias i kërkohet opinion për 8 çështje kushtetuese, kryesisht mbi rolin që ka presidenti në regjimet parlamentare në raport me proceset zgjedhore. Pas vizitës në Tiranë, ekspertët e Komisionit Venecias pritet të hartojnë një opinion paraprak, ndërsa opinioni përfundimtar do të jepet më 12 tetor. Presidenti Meta nuk e qenë i pranishëm në festimet për 15 vjetorin e LSI-s, por pavarësisht kësaj kreu i shtetit e ka nisur këtë fundjavë mesazhe të qarta për të mbrojtur parimin e ndarjes së pushteteve edhe për të mos lejuar marrëveshjen e dy forcave të mëdha PD dhe PS për ndryshimet kushtetuese të 11 viteve më parë. Ishte viti 2008 kur protesta politike njohu kulmin e saj. Për herë të parë në historinë politike shqiptare, 11 deputet në drejtimin e Ilir Metës u ngujuan në sallën e parlamentit për të kundërshtuar ndryshimet kushtetuese dhe kodit të ri zgjedhor pas një marrëveshje midis dy partive të mëdha, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Dhe atëherë Ilir Meta, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, akuzoi kryetarët e këtyre dy partive se po përgatiteshin për shkatëruar procesin zgjedhor të vitit 2009. Kanë kaluar 11 vite, por sot Ilir Meta nga pozicioni i presidentit ka dhënë të njëjtat sinjale për të mos pranuar asnjë kompromis, duke quajtur parimin e ndarjes së pushteteve mjaft jetik. Ne kur s'mund pranojmë dhe nuk do të bëjmë asnjë kompromis me atentatin kushtetues të 21 prillit, sepse për ne parimi i ndarjes së pushteteve është i shenjtë, është jetik, është vetë vija ndarse midis demokracisë dhe diktaturës. Por çfarë sinjalesh ka Ilir Meta në kulmin e një krize politike, ku opozita e dal nga votimi i vitit 2017, ka braktisur tashmë kuvendin dhe se nuk ka marrë pjesë as në zgjedhjet lokale të 30 qershorit, duke kërkuar si kusht largimin e Ramës dhe zgjedhje të parakohshme bazuar në një kod të ri zgjedhor. Ilir Meta nuk ka qenë pjesë e festimeve për 15 vjetorin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, por pavarësisht kësaj nuk ka rreshtur të bëhet barikade në një marrëveshje
që mund të luhet sërish midis dy forcave politike. Partia Socialiste po shton zëra ditët e fundit për ftesë në tryezën e reformës, edhe të opozitës jashtë parlamentit, por a do të jetë Lëvizja Socialiste për Integrim pjesë e kësaj tryeze? Dhe duket se meraku i presidentit është pikërisht ky. Dhe si për ta forcuar këtë, presidenti i Republikës ka publikuar dhe një tjetër mesazh ku me anë të një videoje ka dashur të japë sërish një mesazh për çdo që mendon se i ngjit shkallët e pushtetit shpejt. Një mëngjes me një buqet macesh gjithmonë relaksues, ato janë të dashura dhe ledhatare, por ka edhe ndonjë guximtare që ngjitet lart. Pa llogaritur rreziku në kthim, unë qëllova aty për t'ia bërë të lehtë zbritjen. Ju uroj një fundjavë të këndshme dhe të mbar. Ndoshta në rastin konkret, presidenti e ka pasur mesazhin për kreun e qeverisë, që pavarësisht nuk duhet të ketë shenja të rrezikimit nga pushteti. Me nisjen e sezonit të ri politik janë shtuar edhe sinjalet për vendosjen e një bashkëpunimi mes majorancës dhe opozitës jo parlamentare. Nga Elbasani, kryetari i grupit socialist Taulant Balla, rishpreu bindjen se kodin e ri për zgjedhjet e vitit 2021 shumica do të artoj bashkë me opozitën jashtë kuvendit. Çdo ditë më shumë po shtohen sinjalet për ulje në tryezën e reformës zgjedhore të opozitës jashtë parlamentare. Nga mbledhja e Asamblesë së Partisë Socialiste në Elbasan, kreu i grupit parlamentar socialist Taulant Balla tha se zgjedhjet e 2021-shit do të zhvillohen me kod të ri elektoral, që do të përgatitet edhe me pjesëmarrjen e opozitës parlamentare dhe asaj jashtë kuvendit. Që bashkë edhe me Partinë Demokratike, por edhe me deputetët e opozitës në kuvend të miratojmë ndryshimet në kodin zgjedhor që adresojnë të gjitha rekomandimet e ODIHR-it nga 2013 e mëktej. Numri 2 i Partisë Socialiste komentoi dhe raportin e OSBE-ODIHR-it. Që zgjedhjet 30 qershorit ishin demokratike sepse kuadri ligjor që garanton zgjedhjet u mundsonte çdo partie politike të marrë pjesë në zgjedhje. Unë nuk besoj që në Shqipëri në 30 qershor është mohuar dokujt e drejta për të zgjedhur ose për të zgjedhur. Balla lajmëroi se Partia Socialiste do të jetë në proces zgjedhor deri në fund të muajit janar. Sipas tij, objektivi do të jetë realizimi i procesit më të thellë të hapjes së Partisë Socialiste me elektoratin përmes debatit kombëtar dhe jo vetëm partijak. 15 vjetorin e themelimit LSI-s, Monika Kryemadhi shpalosi platformën ekonomike dhe politike të partisë që drejton për të nxjerrë vendin, siç tha ajo, nga bataku ku e ka futur Edi Rama. Ajo tha se LSI ka mision të çlirojë edhe të majtën, por pavarësisht të kritikave, ajo shtrëngoi duart me kreun e kuvendit Gramoz Ruçi. 15 vjet forcë politike LSI përballet pothuaj me të njëjtat sfida dhe kauza, deklaroi në konventën e partisë që drejton Monika Kryemadhi. Duke akuzuar Ramën dhe rilindjen se po shkatrojnë vendin, Kryemadhi gjeti rastin të shpalos platformën e zgjidhjes që ofron Lëvizja Socialiste për Integrim. Të çlirojmë ekonominë nga oligarkia, t'i japim frymë biznesit të vogël e të mesëm, të kthejmë besimin dhe të investojmë e të punsojmë për më shumë njerëz. Ne jemi të angazhuar dhe do të vazhdojmë të qëndrojmë aspiratave tona për ulje taksash dhe dhënje frymë ekonomisë shqiptare. Jemi angazhuar për vendosjen e taksës shesh me 10%, të vëshën 0 për prodhimet bujqësore, të vëshën 6% për produktet e shportës të cilat ju mundsojnë familjeve të varfra që të kenë mundësi që të ushqejnë më shumë fëmijët e tyre. Në këtë 15 vjetor Kryemadhi pati edhe një autokritik. Nuk nguroj të them që kemi dhe ne përgjegjësinë tonë. Pavarësisht se disa nga iniciativat tona kanë qenë të mira, jemi munduar të imponojmë, por nuk kemi mundur të përfaqësojmë qytetarët shqiptar ashtu siç duhet. Në këtë 15 vjetor, Kryemadhi pati edhe një autokritik për veten. Sot unë ju bëj thirrje së pari të gjithë anëtarëve të LSI-s, por e gjithë shqiptarëve të thjeshtë, e të ndershëm, që ushqimet e tyre të përditshme mos t'i blejnë në qendrat e mëdha tregtare të oligarkëve, por në dyqanet e lagjeve të shqiptarëve të varfër, të cilët mezi po i mbijetojnë taksidarëve të Edi Ramës. LSI sipas Kryemadhit ka mision të çlirojë të majtën nga thundrat e krimit, kohë që siç tha ajo trëndafili i kuq i socialistëve është zvendësuar me fjongon e zezë të korrupsionit, partneritetit publik-privat dhe degëzën e kanabisit si simboli i qeverisjes dhe krimit të bërë njësh.
Pavarësisht këtyre akuzave, kryemadi shtrëngoi duart me Gramoz Ruçi në festën që u zhvillua pas konventës. Nga shumica në pushtet, Ruçi ishte i vetmi përfaqësues i lartë që mori pjesë, ndërsa ra në sy mungesa e kreut demokrat Lulzim Basha, i cili mësohet se ndodhet për një vizitë pune në Bruksel, ku edhe do të ketë takime me përfaqësues të lartë Bashkimit Evropian. Në vendin e Bashës, u pa prania e numrit 2 të Partisë Demokratike në Mospahu dhe deputetë të tjerë. Në festimet e mbrëmjes u pan përfaqësues të opozitës si dhe drejtues të medias, analistë dhe reporter. Në këto festime, ra në sy mungesa e Ilir Metës, që është edhe themeluesi i kësaj force politike dhe që tashmë mban detyrën e presidentit të Republikës. Partia Demokratike i ka kërkuar prokurorisë të vërë në dispozicion të gjitha materialet e dosjes së kryebashkiakut Agim Kajmaku. PD akuzon prokurorin se ka gënjur në lidhje me njoftimin e Kajmakut për dhënien e gjurmëve të gishtave. Partia Demokratike i ka dërguar një tjetër kërkesë prokurorisë për çështjen e kryebashkiakut të Vorrës Agim Kajmaku. Në shkresën e firmosur nga Gazmend Bardhi, që i është dërguar për dienie dhe ambasadës së SBA-s dhe delegacionit të BE-s, PD kërkon që të njihet me çdo veprim të prokurorisë që nga data e dorëzimit prej saj të kërkesës së verifikimit në 20 gusht deri në 5 shtator. Të na vihet në dispozicioni gjithë dokumentacioni i plot që gjendet në dosje, i hartuar apo administruar nga organi prokurorisë që nga momenti i marrjes së kërkesës e deri më datë 5/9/2019 lidhur me hetimin administrativ të figurës së Agim Kajmakut, alias Jorgo Toto, kandidat për kryetar të Bashkisë Vorë. Në letrën e PD-s thuhet se prokuroria ka gënjur se Kajmaku nuk ishte marrë ende njoftimin për verifikimin e gjurmëve të gishtave. Sipas PD-s, prokuroria u përgënjeshtrua nga posta e cila thotë se njoftimin për dorëzimin e gjurmëve të gishtave i është dorëzuar Agim Kajmakut në Bashkinë e Vorrës në datën 29 gusht. Për këtë arsye kërkojmë gjithashtu përgjigje zyrtare të mbështetur në prova mbi justifikimin e paligjshëm që i bëni aktit të refuzimit për të dorëzuar gjurmët daktilostopike nga ana e subjektit, si dhe për arsyet se përse nuk është zbatuar nga organi prokurorisë sanksioni i parashikuar nga neni 8 i ligjit të dekriminalizimit. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi shpreh bindjen e Partisë Demokratike se çdo shkelje e ligjit nga ana e organit të prokurorisë mbi këtë çështje do të evidentonte edhe më shumë faktin që sot prokuroria e përgjithshme në drejtimin e shtetase Sarta Marku është ndërruar në një celulë të mbrojtjes së krimit. Një krim i dyfisht ka ndodhur mbrëmjen e së premtes në Librazh, ku burri ka vrarë gruan dhe më pas veten. Viktimat janë Daud dhe Lule Gjokola, ndërsa nuk dihen ende arsyet e ngjarjes tronditëse. Mbrëmja e së premtes ka qenë tronditëse për qytetin e Librazhdit. Një 53 vjeçar ka goditur për vdekje me thik bashkëshorten, ndërsa pas krimit është vetë flijuar, duke u hedhur nga kati 4 i banesës. Ngjarja ka ndodhur në lagjen Shkumbin, ndërsa viktimat janë Daud dhe Lule Gjokola. Ky është pallati në të cilin një natë më parë Daud Gjokola, 53 vjeç, pas një debati me bashkëshorten e tij, ekzekutoi atë me thik. Rezulton se ngjarja e rëndë ka ndodhur pasi çifti bashkëshortëve ishin kthyer në shtëpi, ndërsa i pranishëm ka qenë edhe djali i tyre. 49 vjeçare është transportuar në spital, por nuk ka mundur të mbijetojë për shkak të plagëve të mara. Mësohet se Daud dhe Lule Gjokola janë prindër të 2 fëmijëve, ndërsa ende nuk dihen arsyet e krimit të dyfisht. Këtë nuk ka pas probleme të kësaj natyre. Po to si çdo gjë edhe mund të bëjnë, nuk ja dim problemet e mbrëmshme si kanë pasur. Paraprakisht dyshohet xhelozia. Hetimet kanë nisur prej mbrëmjes së të premtes, ndërsa pritet zbardhja e plotë rrethanave të ngjarjes së rëndë. Në gjykatën penale të Tiranës vjen që prej orës 11 seanca e masës së arrestit për 15 biznesmenët që akuzohen për abuzim me TVSH-n. Për më shumë detaje do të kemi një komunikim me kolegen Keti Banushi. Keti, të përshëndes, nga 35 urdhra arresti në mos gaboj që janë vënë nga gjykata, vetëm 15 prej tyre janë mundur të zbatohen. Çfarë po ndodh në gjykatë në këto momente? Në fakt janë ekzekutuar 16, sepse biznesmeni 16 u arrestua ditën e sotme. Gjithsesi në gjykat janë 15 biznesmen të cilët akuzohen për skemën mashtruese me TVSH-n. Duhet theksuar që në fillim është vetë drejtuesja e prokurorisë së Tiranës ajo që e ka ndjekur këtë hetim, madje edhe e ka përfaqësuar në gjykat, ajo ka kërkuar në fillim të seancës masat arrest me burg për 14 nga biznesmenën dhe arrest në shtëpi vetëm për njërin prej tyre.
të paktën sipas pretendimeve të saj ka dyshime të arsyeshme prokuroria që ata janë pjesë e skemës mashtruese, por gjithsesi gjatë deklarimeve të tyre biznesmenët kanë pretenduar se nuk kanë lidhje direkte me këto skemë mashtruese, pasi nuk janë ata që janë marrë me fatura direkte, dhe ata janë vetëm blerës të kompanitë të cilat janë kompani fiktive në këto kushte dhe duke pretenduar që kanë dhe disa biznese për të mbajtur dhe janë familjar. Gjithashtu, disa prej tyre kanë dhe gjendje të rënduar shëndetësore. Prokuroria ka ndryshuar qendrim në lidhje me 7 prej biznesmenëve, duke kërkuar arrest me afat 20 ditor për 5 prej tyre dhe arrest shtëpie për 2 prej biznesmenëve. Gjithsesi seanca vijon ende dhe është gjykata ajo që pritet të japë një vendim përfundimtar në lidhje me këtë kërkesë të prokurorisë. E qartë, Keti të falenderoj për detajet më të fundit nga ky rast. Mirë, shikues nderuar, ishim me kolegen Keti Banushi, do të ecim më tej me të tjera të reja nga dita e sotme. Një 66 vjeçar me inicialet JM ka humbur jetën mëngjesin e së shtunës në një kantier ndërtimi në rrugën 5 Maj në Tiranë. Policia thotë se personi ka humbur ekuilibrin dhe është dëmtuar në kokë pas sqaruar nëse ka rënë nga godina. Gjithsesi dëshmitarët thonë se viktima ishte bashkë me dikë tjetër duke kositur barin. Konfederata e sindikatave ngre akuza se ngjarja është tentuar të fshihet dhe mungesa e kushteve teknike në punë ka shkaktuar viktimën e radhës. Një 66 vjeçar me inicialet JM ka humbur jetën në mëngjesin e së shtunës në një kantier ndërtimi në rrugën 5 Maj në kryeqytet. Sipas informacioneve paraprake të policisë, 66 vjeçari dyshohet se ka humbur ekuilibrin e përpasoj është dëmtuar në kokë, çka i ka shkaktuar edhe vdekjen. Në njoftimin e saj, policia nuk sqaron nëse viktima ka rënë nga godina që ishte në ndërtim, ndërsa dëshmitarët okular thanë për radio televizionin Ora se viktima po korrte barin në momentin kur humbi ekuilibrin dhe ra në tokë. 66 vjeçari është vënë re nga banorët e zonës pranë kantierit ku ai ndodhej rreth orës 8:30 të mëngjesit. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e plotë të shkaqeve të vdekjes së 66 vjeçarit, nëse kjo ka lidhje me kushtet e sigurisë në punë apo ishte diçka natyrale. Për ngjarjen e rëndë ka reaguar dhe Konfederata e Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë duke ngritur akuza ndaj personave përgjegjës se kanë tentuar të fshehin ngjarjen. Sipas saj, mungesa e kushteve teknike dhe sigurisë në punë ka shkaktuar viktimën e radhës. Një jahtë luksoz është gjetur i braktisur nga policia kufitare e Shëngjinit. Mjeti lundrues që i përket një shtetasi turk ndodhej në det hapur, ndërsa brenda tij nuk është gjetur asnjë person. Ky jahtë luksoz është gjetur i braktisur mëngjesin e së shtunës afro 18 milje larg Shëngjinit. Kanë qenë peshkatarët që kanë konstatuar mjetin lundrues me motor të ndezur dhe kanë njoftuar policinë kufitare. Jahti 13 metra i gjatë i përket shtetasit turk Sevgin Yavuz. Me motora nezën, gjithka nezën, hapën, gjithka. E kanë pa në det aty 2-3 orë. S'kanë pa njëri të lëviz. Kanë janë afru, kanë bazën, s'ka dalë kërkosh. Atëherë kanë lajmëru policinë. Rezulton se biznesmeni 53 vjeçar kishte ardhur me pushime në Adriatik, ndërsa më herët kishte qenë në Maltëzi dhe kishte dalë nga porti i Tivarit. Dyshimet e para janë se 53 vjeçari mund të jetë hedhur në det për të notuar dhe më pas nuk ka mundur të dalë, por nuk përjashtohet as mundësia e grabitjes. Gjithashtu nuk dihet ende, por ka dyshime se ngjarja mund të ketë lidhje me ndonjë trafik droge, por pistat janë të gjitha të hapura. Policia kufitare ka ankoruar mjetin në portin e Shëngjinit, ndërsa dokumentacioni gjendur brenda tij ka rezultuar i rregullt. Ndërkaq ka nisur verifikimet për të zbuluar arsyet e braktisjes së mjetit luksoz, por edhe vendodhjen e pronarit, po ashtu mendohet se mjeti mund të jetë vjedhur në Turqi. Autoritetet shqiptare kanë vendosur kontakte me homologët turk për të marrë më tepër informacion lidhur me pronarin e jahtit. Mjeti është prodhimi viti 2018 dhe ka vlerën e afro 2 milion eurove. Qytetarët shqiptari kanë të ardhurat 7 herë më të ulta nëse i krahasojmë ato me të ardhurat e një familje në BE. Shqetësimi është ngritur nga përfaqësuesi ndërkombëtar i sindikatave Jan Uen, i cili ka kërkuar qeverisë të krijojë politika reale për të rregulluar tregun e punës. Shqiptarët punojnë vetëm për mbijetesë. Konfederata ndërkombëtare e sindikatave ka bërë kritika të forta për qeverinë shqiptare
ndërsa ka argumentuar se pagat minimale në vend janë 7 herë më të vogla nëse e krahasoj me vendet e Bashkimit Evropian. Ndër të tjera, përfaqësuesi i Konfederatës Ndërkombëtare të Sindikatave ka kërkuar ndërhyrje të menjëhershme në tregun e punës në vend. Pagat tuaja minimale që janë më pak se 200 euro në muaj tregojnë se një familje e vogël duhet të ketë të paktën 2 të tilla për të mbijetuar. Ky nivel tregon se të ardhurat janë 7 herë më të ulta se ajo e 28 vendeve të Bashkimit Evropian. Këtu mungojnë politikat e tregut të punës, çka ka shkaktuar largim të rinjve. Shqetësuese janë edhe aksidentet e shumta të shënuara në punë. Përfaqësuesi ndërkombëtar i sindikatave i bëri apel qeverisë shqiptare që të ndryshojë trendin e thithjes së investitorëve, që vijnë vetëm prej pagave të ulta. I bëj apel qeverisë të ndryshojë qëndrim dhe të respektojë të drejtat e punojësve, të krijojë kushte që investitorët të mos vinë këtu për paga të ulta, në mënyrë që ata të vinë këtu për të përmirësuar gjendjen ekonomike. Gëzim Kalaja deklaroi se shqiptarët po largohen nga vendi pasi nuk i respektohen të drejtat në punë. 500.000 familje shqiptare largohen nga Shqipëria. Vazhdojnë të largohen dita ditës. Cila është arsyeja? Është e vetë kuptueshme. Mungesa e perspektivës, papunësia, kriza ekonomike. Konfederata e Sindikatave Ndërkombëtare ka kritikuar ndër të tjera qeverinë edhe në lidhje me qëndrimin ndaj sindikatave, për të cilat është shprehur se nuk ekzistojnë. Sektori i agropërpunimit në vend po ndjen vështirësi për fuqi punëtore. Ndaj si propozim, qeveria ka bërë hapjen e tregut edhe për të huaj. Deklarata erdhi nga Ministri i Bujqësisë Bledi Çuçi gjatë një vizite në një fermë në Lushnjë. Sektori i agropërpunimit ankohet për fuqi punëtore. Këtë fakt e pohoi dhe Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Bledi Çuçi gjatë vizitës në një fabrikë të përpunimit të prodhimeve bujqësore në Lushnjë. Çështja e fuqisë punëtore mbetet gjithmonë një problem. Ne kemi ngritur, edhe unë personalisht kam qenë në favor dhe kam ngritur nevojën që tregu i punës të hapet, sidomos për sektorin e bujqësisë dhe peshkimit, sepse për ditë po përballemi me situata të tilla, ku sipërmarrjet ndryshme në sektorin e bujqësisë dhe agropërpunimit edhe të peshkimit e frenojnë rritjen e prodhimit vetëm sepse i mungon fuqia punëtore, sepse nuk gjejnë dot punëtorë në Shqipëri. Ministri Çuçi tha se industria e agropërpunimit është një nga shtyllat kryesore që do të vazhdojë të mbështetet me fondet përmes skemës kombëtare dhe programit IPARD. Ne do t'i japim përparësi sektorit agropërpunimit, është një nga sektorët që në gjithë botën ka bërë ndryshimin në prodhimin bujqësor, ka rritur ndjeshëm prodhimin bujqësor, kështu që sa më i stabilizuar të jetë ky biznes, unë mendoj që aq më mirë do të jetë edhe për prodhimin dhe produktet bujqësore shqiptare. Sipas Ministrit të Bujqësisë, stimulimi i industrisë agropërpunuese në vend, ndër të tjera krijon edhe shumë vende të reja pune. Me rrëzimin e dekretit presidentit për ligjin e qeverisjes vendore, sipas Partisë Demokratike, kuvendi ka hapur rrugën vjedhjes dhe tjetërsimit pronave të bashkive. Dhurata Çupi tha se garancia ishte shumica e cilësuar, e cila në ligjin e ri është hequr, duke bërë që parlamenti me 71 vota të tjetërsoj çdo pronë të bashkive. Partia Demokratike akuzoi qeverinë se me rrëzimin e dekretit të presidentit për ligjin e qeverisjes vendore i hap rrugë tjetërsimit të pronave të bashkive me shumicë të thjeshtë të votave në parlament. Ish-deputetja Dhurata Çupi tha se ndryshimi i ligjit të pushtetit lokal që është bën shumicën e cilësuar për tjetërsimin e pronave është grabitja më e rëndë me ligj e pronës së bashkive. Njeni 54 detyronte dakordsinë me shumicë të cilësuar të gjitha forcave politike në Këshill për të garantuar që prona e tjetërsuar apo e dhënë në përdorim do të kishte impakt për qytetin dhe nuk do të ishte abuziv dhe korruptiv. Vendimi për t'i shkuar deri në fund, ndryshimi i ligjit të qeverisjes vendore është grabitja më e rëndë me ligj e pronës publike. Sipas Partisë Demokratike, heqja e shumicës së cilësuar për tjetërsimin e pronave shkon paralel me një ligj tjetër korruptiv, atë të korporatës së investimeve, që rrëmben pronat bashkive për t'u dhënë pagar klientëve të Ramës. Peskambist janë arrestuar në Shkodër në kuadër të aksionit anti-informalitet. Ata akuzohen për veprat penale, ushtrimi pa licencë si veprimtarisë bankare dhe fshehja e të ardhurave. Ndërkohë në Kurbin
Është kapur nga policia një 47 vjeçar i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Roma. Aksioni kundër informalitetit ka çuar në pranë nga 5 kambist në Shkodër. Ata janë arrestuar në flagrancë, ndërsa ndaj tyre rëndojnë veprat penale, ushtrim pa licenci, veprimtarisë bankare dhe fshehja e të ardhurave. Policia njofton se në gjendje të lirë janë proceduar edhe 2 shtetas të tjerë. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan një sasi parash që kambistët i përdornin për të kryer këmbimin valutor në mënyrë të kundëralishme. Operacioni është kryer nga specialistët për hetimin e krimit ekonomik e financiar në drejtorinë vendore të policisë Shkodër në bashkëpunim me prokurorinë e këtij qyteti. Ndërkohë në Kurbin është arrestuar nga policia një 47 vjeçar i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Roma. Kastriot Marku me disa identitete është dënuar me 12 vite burg për veprat penale, shfrytëzim prostitucioni, marrëdhënie seksuale me dhunë, trafikimi qenieve njerëzore dhe organizimi i emigracionit të paligjshëm. Interpol Tirana në bashkëpunim me Interpol Romën po vjojnë procedurat për ekstradimin e këtij shtetasi drejt Italisë.